Programe e për zhvillim i Kombeve të Bashkuara publikoi sot një raport të mbështetur mbi opinionet e qytetarëve të Kosovës lidhur me gjendjen në vend. Sipas raportit, shumica e qytetarëve janë shprehur të pakënaqur me orientimin politik të vendit, ndërsa shkalla e pakënaqësisë është edhe më e lartë me orientimin ekonomik. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonard Sheo. Një studim i opinionit i kryer nga programi për zhvillim i Kombeve të Bashkuara nxjerr në panë një pakënaqësi të madhe të qytetarëve të Kosovës lidhur me rrugën që po ndjek ekonomia e Kosovës. Në këtë kuadër, sipas raportit të kësaj organizate, papunësia dhe korrupsioni mbeten shqetësimi kryesor i qytetarëve. Në studim janë përfshirë opinionet e rreth 1300 qytetarëve të gjitha etnive. Raporti sipas njërit prej hartuesve të tij, Adhe Hetemi, nxjerr në pas se qytetarët janë të pakënaqur me orientimin politik të vendit. Megjithse kemi një ngritje të kënaqshmërisë me performancën e qeverisë dhe me performancën e kryeministrit, është vërejtur që e njëjta do të thotë nuk ka ndodhur sa i përket kënaqëmërisë e qytetarëve të Kosovës me orientimin politik të vendit, dikon rreth vetëm 22.5% të qytetarëve, vetëm 21% të qytetarëve janë të kënaqur me këtë orientim, ndërsa mbeten dikon rreth 22.5% që janë të pakënaqur ose shumë të pakënaqur. Pakënaqësia është e lartë edhe me gjendjen ekonomike të vendit. Atëherë të dhënat janë prapë kogja shqetësuese, sepse dikon rreth 62% e kosovarëve janë të pakënaqur ose shumë të pakënaqur me orientimin momental ekonomik të Kosovës. Dhe kemi vetëm 12% të qytetarëve që mendojnë se për momentin Kosova ka një orientim të duhur ekonomik. Zoti Hetemi numëron disa nga shqetësimet kryesore të qytetarëve të Kosovës. Punësimi, si thash, mbetet së bashku me korrupsionin dhe çmimet e larta një ndër top problemet me të cilat ballafaqohen kosovarët, ose së paktën kështu janë deklaruar qytetarët e Kosovës. Dhe gjithashtu, sa i përket punësimit, do të thotë 56% e qytetarëve mendojnë se kjo është problemi kryesor. Ndërsa kur janë pyetur ata nëse lidhje me percepcionet e tyre sa i përket punësimit meritor në institucione publike të vendit, shumica e tyre fatkeqësisht mendojnë që janë lidhjet familjare, rrëshfeti dhe do të thotë bashkangjitja me ndonjë parti politike faktor kryesor që do të ndikonin në punësim të mundshëm në institucionet publike. Në raport thuhet se rritja e ndjenjes së qytetarëve për praninë e korrupsionit ka pasur në sektorin e shëndetësisë, kompanitë publike dhe gjyqësorin. Raporti nxjerr në pas se rreth 22% e të anketuarve kanë në plan të migrojnë jashtë vendit për shkak të gjendjes së rëndë ekonomike dhe kërkimit të një të ardhmeje më të mirë për familjen. Anketimet e tilla përgatiten çdo një vjet me mbështetjen e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar, por ato nuk përfshijnë rekomandimet organizatës që i kryjnë ato. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu.